ka një qasje të drejt, një vlerësim të drejt, sepse nëse nisemi nga ajo që është pa gati për 4 vite, mendoj që qytetarët kanë filluar apo kanë vendosur të votojnë ndryshe, sepse nëse analizojmë punën e qeverisë Kurti, mendoj që nuk dije me çka do del në zgjedhje, sepse e tham me plot kuptimin e fjalës, për këto 4 vite nuk është pa diçka, ndonjë projekt madhor që ka shkue në zhvillim ekonomik, për një shëndetësim më të mirë, për një arsim më cilësor, për një mirëqenje më të mirë, dhe unë nuk e dije që me çka do të krenohet kjo qeverie, ndaj për qytetarët, apo ta thot me argumente dhe jo me mashtrime, që ne për këto 4 vite kemi pas premtuar këtë listë, por ja që i kemi dhonë fund kësaj liste, i kemi përmbushur. Por mund them që asë 10% të premtime që i ka bon Zoti Kurti, do thot nuk i ka përmbushur, dhe po del që ka qenë mashtrusi me i magë për qytetarët, dhe mendoj që qytetarët me non shkurt do t'ja të rëgojnë vendin. Po opozita s'ka ka? Mendoj që të opozitin e ka ka panik? Unë nuk do t'mirem me parti tjera, do t'mirem vetë me aktivitetin e aleancës, dhe shpesher në për studio televizive pysin që sa aleanca, pse mendon që do t'jetë befasin këto zgjedhje, pse aleanca mund të thotë që ne do të qeverisim me vendin, dhe unë për ju thamë para qytetarve, edhe qeveris, edhe partive politike, që aleanca i ka pas 18%, dhe ne jemi konë fokusuar ma tepër, kur kemi pas fushat, do thotë për zgjedhje qendrore, jemi fokusuar jo në për komuna, por kemi bo fushat në atë kuptimin qendrore dhe nuk jemi fokusuar në tekstit. Si komentoni zara cilat e diskutojnë edhe kanë hamendësime dhe gjujnë në opinion deklarata që keni me pas probleme kalu 5%? Kur je i fuqishëm, kur je në trend politik, kur e shohin frigen, atërë njerëzit edhe partit politike zdoherë jonë aktiv për të akuzuar, për të sulmuar, sepse peshohin që aleanca është e fuqishme dhe mendoj që në këto zgjedhje do të dalim mjaft fuqishëm dhe do të jemi befasim.